Po, unë jam Sokol Musliu, ve nga Medvegja, këtu në Hajvali, para disa vite jemi ardhë. Shumica kanë mujtë edhe këtu me najtë edhe ju më ardhë, po mu ma tepër po më pëlqen atje në fshatin tim. Këtu rrin një pjesë e familjes, ma tepër unë e rri atje edhe me punë edhe ma më konvenon vendlindjen tem. Po të Sokol, me të pyet që sa vite e bën këtë punë? Afër 40 vite punojmë këtë punë, po këtë, kur e kemi nis këtë punë, nuk e kemi nis për as pak për interes, për na shtike vullnete, se i pash me qeliat, nuk kishme mundësi me ble, u dashke me kështu qysh i disët, u koni farë kohë e shtirë, jo veç për mu, po për tanë, pare pak kemi pas na për dyrë, a vullneti i fort, edhe u dashke kadal kadal. Do me thonë, një 20-30 të lija i kemi qu poshtë, edhe apet dikur ja morëm dyrën. Po të Sokol, me të pyet, sa kohë merr me mbaru një çifteli? Kë nuk merr shumë, po këtë më vogël për çifteli, çfarë çifteli dëshirojmë, një do të mesme kryen më shpejt, po atë normale, pyetje pra për çiftelia normale, mirën afër 20 orësh, do pas stafati edhe 30 orë kalojnë, po sikur kjo shembull, kjo do të më kry për 15 orë, për 15 orë do të më kry. Punimi i çiftelisë, këtë më varet për druni ku është të rritë. Dikush thot më e mirë arra se poja, jo, atë shtyhen mes veti. Nuk mund me kona se arra më e mirë se poja, as poja varet për veni ku rrit. Sidomos në përbregje dalin të mira, ashtu po prodhojshin. Koha të unë nuk është fort me rëndësi kur punoj, u këtë harroj kohën. Po edhe kom si lloj argëtimi këtë profesion. Vetë për kë, për afërsisht tash, po ma tepër më intereson arti, edhe tani ja pet përzihet pak një pjesë me biznes, vinë shoqënia marrin për qef, kështu që nuk kanë kohë na kurrë që e kum kalu keq me ty, se këtu veç ka na kanë shti me kënë më tënë jetën, këtu nuk na kanë pru mërzi, po argëtime, gëzime. Cila është stina jote e preferume, vera, dimri, për me e mbaru një çifteli për qefi? Më kujtohet kur më konë i ri, dimrit të mleshme ma tepër, po u apet që të stin i kisha përzi, i kisha bo. Në krye tem i kom të përbashkëta, do me thonë dalë pranvera, dalë livadh, aty në katunën tem, vinë shoqënia, vinë kojshia. Po të Sokol, pasi veç jemi tek familjarët, me të pyet, a e ke të trashëgume këtë dhunti me mbaru çiftelia për ndonjë familjari? Po, lirisht se fla se unë e munejshëm me i ditë dhe çiftelia, s'musha qaq mirë, më pa të thonë, Migja tjerë, tha, mërë më duket të një çifteli, tha, e kemi tha në tavan, tha, po se ko kapak. A mundesh me tregu se cili është kapaku? Kapak është që kë, është edhe që kë kapak. Kë ka qenë në sharki. Që kë kapak ka qenë në sharki. Edhe tash nuk ka romi jenë në sharki. E tash nuk guxon edhe mushterin me tradhtu me mashtru, kurse vetë e vreshë, edhe ja përshe i shnoshë, thosh e kum hjek. E kum hjek, e kum gjitë tjetërën. Edhe që kë kapak, me tjetërin dru për puth, me qatë dru ku konë ta nuk u konë për ta. Se ku njerëzimi e ka gjetë një shok, po se pas ka gjetë tipit vetë, atë drongit vetë, edhe ku konë sharki, që krym, ku gjë s'ko behone, po nuk u konë drungun e duhur. Kur ka kalu në tjetër dru, ma i mirë u dalë. A kishe mujtë më tregu se për afërsisht sa është numri i çifteliave që i ke mbaru për këto 40 vite punë? Te në 2000 jam i sigurt, po del edhe ma i naltë shifri, po tjesëm afër 2000 vjen kaluna për duar. Masi veç jemi te druni, a mundesh me tregu se me cilën lloj mas shumti punon? Silën afër 20 llojesh druve. Apo shpejt i kisha numërua e mirë është arra, puja, kreza, qërshia, dudi dhe kodhe tjera tjera. Pa të Sokol, unë kisha pa qef me pa se qysh po e ndërton që një çifteli. Ani se që dasht e gjoj një copë dru edhe përshkruajmë sa të mujmë. Po për me nis në një çifteli, zakonisht unë e kom marak, se kom vrejt, nuk bo me ik, edhe në qoftë se druni fort. Rastësisht, pe neve nuk iki fort, se edhe e kanë hijeshinë e vetë, po jo ata nejt, po disa nejt tjerë që kanë nuk prishën. Edhe këshyre sa ko për nejse këta kom prej, që ky form karo, edhe shembull, tash. Zakonisht u punoj për javëshna, dolëm edhe jashtë pak. Me kon ma precize mundëm edhe qështu. Ndorë ose mund edhe ma thjesht, shembull di ma i dyllën e merr një ma të madhe. Kryesore nuk është aq vështirë edhe shpejt mund me ra deri në fund. Edhe tash ta kallzoj shembullin kur bjen një tjetër shembull. Shkojmë rena. Po, qysh kesh të tregu pore, shkojmë qështu edhe gjinet fune dikur. Ki... Për me hjekë qëtu në sharë vnëhet edhe pritet qështu në des. Shembull, e gjojmë që tash një pak për pora këto punëve, edhe këto edhe let duket, do me thonë kjo këtu. Qështu, kopet në gjithë, kapokin morëm në tjetër dros, edhe kuptuhet, kapoki vjen qëtu. Po për me ardhë, duhet me qitë drejt, qysh në vijat e drejta, simbas edhe shkojmë edhe këtu, e nënvizojmë, Drunët tu, por edhe me mojtë forcën edhe lloj bukurimi. Do me thonë, pej kësoj faze ka lënë e ngjajshme sikur që kjo. Do nuk dojnë hiq me i dekoru me vizatua, e jo drejta tyne, do dojnë sikur që këto në qëtë mënyrë qështu. Dhe kështu prezentuar që shkojmë ndoherë e qesim shablon qëtu edhe është tash du të mesë se kur që s'kry punë në ngjyra po e djegne në dru duket ma mënyrë e mirë qysh jam të nejtë veç e një një thirrje telefonike sikur më ma unë në dhuratë dikush të cëkëllët po më duhet një çifteli Pra u gëzona. E për që ata që gëzona nuk e moti këhën të. Kom, si shpeshene, shumë çiftelia këtu e sharkia, po që të e sharkia, Mas kapokin a prit, du të me me gërancë, me i ra këtu dhe me këshu me qitë sa ma drejt. Këtu kemi dy komponentshe llak. Këta tregojnë edhe në çdo mjeshtër. Vizlimën po, po nuk grrithet me herë. Ja, ja, nuk grrithet, qëndron me thua nuk mund e grrith. Harteri, njësoj. E prit për çka? Nuk u zanë mu grrith. Të kuptume, në qoftë se do me grrith, grrithe vetë, bëne qysh dush, a kur t'ja dhosh njerit, Jo ma në herë të jo këngëtar të është një kerr shumë çiftelia qysh e ndëmtu ashtu pi duret mia nuk lejoj mu grrit se nuk jam ca shtrajt as këta se me një litër ngjyrës 100 copa pro kvalitet. Shkojmë pro boci po joshna dhe vazhdojmë me qëtë farë metoda. Këtu shumë të qartë e kemi, shembull nuk ka humbje kohe. Vënjohet që do që të një, se s'pe vënojtë nësë është këtu. Edhe tash me pru qëtu për me ditë çka jetu bo në bazë brisk. Që dashë qëllimi pej qëtyt, me marrë briskin aton, jo pej këtyt, po pej, pej qëtyt. E në aton në shënë që shiqet edhe këta. Do me thonë jëmë qëtu sheja, këtu i hjekë, te këtu mirë. Rrugë pot, ku ke shtrend, shtrend ke qëtu. E në strugën tjetër, s'kisha mujtë me gjetë ka shpejt. Di me drita është mjeshtria e fortë, se janë shumë ndërprersa në to, po krejt kur kum përzi mjeshtrijat, s'bashku i kum bo, i ka ra që i ka vlejt që mirë na me ty. Kum kopju për mjeshtrisë tjetërkune, këto s'guxoj me thonë, po në qëtë mënyrë mu mu ka përshtat. Në qëtë mënyrë e kum di se kështu nuk kum pa kërkun, po e sukses më shumë fort. Shembull, në qoftë se dojmë me lëmua në tim, kalojmë në qëto. A në qoftë se dojmë me ma shpejt edhe ma shumë me, me shku puna në qëto. E tash e po me në shumë, edhe janë i mëjmë se vetë elektromotorura dhe ka herë. Në qëtë mënyrë më rrjetë me konë e lëmuar dhe prapë përsëri i bjem me dorë, me letër, lëmuese me thonë, e tani e prit llaki në përfundim. Po para llaki kuptohet, këtu biruhen, hajde shkojmë e birujmë. Puna e perdeve që është në gjitën, puna e perdeve, ma s'pari këtu si kanë perdet heq, do me thonë, pa perde është, me tela në këtu, edhe ngjitet koli hekrit, edhe thirret koli drunit që të ngjitën telat. Tash është mjeshtri, dikush secili punon në mënyrë të vetë. Që tu të me livrit kolin, po s'më qilloj afër, që atë jem ka qillu që pe marrë. Pe marrë se ju rregullon. Pro që këtu o koli, ngjitën telat. Tu i ro telave, që ky livrit, Se s'mund ku të kesh qef, përmenësh. Shablonën, bukur e urrej, po qëtelia, po stafat, shablonën për dyri, po me kërkimin e qëti, për pora, për ma, e në ulet të qëtu për i konë venojka, apo qëtu. E, a kur duhet, edhe me vesh, ngëhet, e ki mirë. Po në qoftë se ndoherë vesh dështojnë, mund me edhe mënyrë kompjuterike, tash teknologjia ka mrri shëllyet me nëtë, a kur të vinë telin nëtë, vetë kallzon në kompjuter si mrrinë në mes, nalu edhe kjo mirë, hajde shkojmë tjetërën, edhe kështu që të me konë, vetëm të sakta. Kejt kësaj pune që punu, kejt është mirë, kejt mirë, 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 Guxoj me thonë edhe shumë mirë, po une me këtë çiftelin tjetër e cila shpeshherë me shumë konin po mojmë intervista për televizioneve, faleminderit edhe për juve, ajo është tjetër kun dhe mos për të është shkojmë mrena pak, edhe nxehmë edhe këshyrum. Bac, tash për shije që jemi mrenda, a mundesh me m'tregu diçka për çiftelin që e ke në dorë? Po, faleminderit kjo çifteli, si krejt tjerat, Standarde thirret normale që i kemi përdur. Po prej fëmini e kom pas një farë dëshire. Pas të po që ki çiftelia tjera, a është një ma specifike që ka bo bëm tash këto kohë të fundit? Ta, kom punu. Ideja kon bukur mati, po tek para do mujve e kom krye këtë punë në çifteli. Kjo duket normal si tjertë. Shembull, tash po guxoj me thul. Tem më shku në fjalë të sakta, kjo është çifteli normal. Kata kështu është normal, kurgjë kurkuna s'e vret synin. Unë e përdorë si normal. Po çka mi bo rinisë, se u i dua fort. Kum pas qef për hatër të rinisë, edhe më marrë një farë hijeshie të fort, edhe më për më mësua kanë ma letë rinia. Shembull, shkojmë në qëtë variant, tash ju ndezë dritët, apo shkojmë normal, si po flas. Do me thonë më një bjerë normal, historia nuk i hup kur çiftelisë as vlera e ko vendin e vetë. Kjo veç o plus, edhe për plus edhe jesë qëtu, edhe shkojmë. Do me thonë, boci, këtu i bjen, kuptohet, zoni e ka ngjyrën e vetë. Po dikush e vren ai që të i ro çiftelisë, jëm të i ro në qitë perde. Tash ju ka mundësue, mund me edhe me ngjyrë, edhe ma letë e ka për me mrri mësimin. Është edhe pak në forcë, në pyetje dhe në përgjigje me një njëjtën kohë. Shembull edhe puna e kompjuterizmit, nuk është kjo lojë e fëmijëve, nuk është shprehja keq. Nuk është kjo sa një lojë. Po menoj dikush që sa një lojë e fëmijëve gabon. Se në sa një lojë rrinë fëmija edhe kurgjë s'fitojnë, janë susat e mëdha, janë prej. Po, për mendit dhe një lojë, edhe nuk është edhe një original, po falsifikime. Kurgjë me atë punë, më falni, nështë po shpejna keq, po ashtu menoj, që jam edhe qështu po du me spjegu këtë prezentim. Humbje kohe. Çdo kush më rrit diçka me atë kompjuter, po nuk më rrit kompjuteri duke i simpatizu veç tjerë të vetëm të harru mrapa. Po më rrit, shembull, çka të mujsh vetë me dhonë, edhe me i adhuru tjerët në kompjuter, edhe vetën, e jo vetën me harrua, tu i këshyrë tjerët, e me çifteli shembull, apo edhe shumë tjera çiftelia, në vend me lujt në soni, dikush të të soni, s'të ka teknike fort, teknika s'ën pyetje, po kjo teknik, në që ta mund mësu është ma e letë, se edhe duhem të, ani pro e lom, lujt të fëmijëve, apo pajtuna, edhe se lujt të fëmijëve e lom, po, të fëmijëve që ja shehorin, se tu lujt veç mësohet me ro. Ndërsa dikush për të rritër, kemi këngëtarë të mrekullueshëm, kënojnë, Pi gëzimi, ka herë do, mëshojnë, kongë, do që në oras, për rëlla këftë, do mëshojnë qështu. Vallahi, pra, vllaznim duket ma jeshi është edhe... Edhe kur dizet atmosfera, Shembull që da veç që kështë e lia është, ama do ditëve pritet edhe sharkia. Do me thonë, kolegi jem rre me sharki që aty, me drita, unë me çifteli me drita, tjetëri me drita, shkon një farë atmosfere, e ka kuptimin e vetë. Tash kalojmë në tjetërën bisedë, shembull, Shkon kjo, shkon kjo, atëherë mendojmë, nuk ka punë e madhe. Nuk ja kom mësy me hip në honë, s'po thëmë që punë e madhe, për njëjtën kë, që imi nuk gëzoj me thonë që është edhe vogël. Se njëri pe di do shtekera, apo ndërprerësa, nëpër shpi edhe po ka problem, edhe që ka shumë një farë gllube e madhe, e prekë zotërisës. E ka dalë. Po, me pe vullneti, po thëmë vllazni e motra, se jo pe urrejtje. Kjo, këta një ndërprerësa. Nuk është loje e kinezëve, s'kum bashkëpunu me kinezë. Po është, sa do ku do pe vullnetit një njeriut, Sikur jam kon i vogël, jo posha nëpër duar tu i majt dikush, atëherë u kon një ndërgjegje pak ma ndryshe. Se dija me afër ta më ndryshe, kështu u kon që unë s'guxojsha me i thonë dikun a bu me, apo me veç ta këshyre. Unë më shtojsha, më drëke trupi. Ja preksha me dur, pa hyri, rutinës, e lëmojsha. Ai e verke, atu e këshyrsha. Më vetë më vezlojshin sytë, Shko të shëndita e shëndrit ke po ngjyrat e fëmijëve po më duket njeri si fëmijë po po ke ma tepër. Edhe shumë interesant më doke. Edhe u guzoj me thonë qatë herëve që kum shpiku me ngjyra, po s'kum ditë me realizua. Po nuk mu ka dhimë koha, pse kum rri këtë qëllim, pse kjo është shumë letë pe flas. Çiftelia s'hup kurrë. Në qoftë se flasim për Skënderbegu, kur, kur historia e tij s'hup. Mund me fol ma tepër, a historia s'hup edhe çiftelia s'hup. Dikune një pengëft, me drita, shkojnë vëllau pa drita. Edhe kur është ma të rrushëm, shumë i drita dënë. Kur më të rrushëm, këto kanë efekt edhe ma të fortë. Edhe një shtoj, sa pet, kur flet si me njeri të vërtetën, shumë letë e ko me folë, se si më një farë eksperti para kamere, po vetëm pe flasë vërtetën. Kjo nuk përputhet veç me folklor. Vazhdon pa problem hin popullore. Tallavanin s'pe përmeni fort, po hiç nuk i dorëzohet. Në rap, Që po çohu në rinia kajherë, edhe në to kum cut pa problem. Mund me shku edhe në tjera muzike, jashtë standarde, shembull. Cili është mendimi yt për muzikën që po e bojnë të rinjtë tash? Duket që rinia shumë mirë të gjetë, me shumë do kushte që i kemi, se fajtor është që ai që na ka pru kompjuterin apo internetin. Po aki ka orë pa ren, po apet s'mu e di orë me ren a pa ren, po veç e di që do muzika edhe ngëhen vetëm për me menu dikush që po mirret vesh muzikë. O shembull, shumë i kjartë. Hen rinia në kerr edhe në shumë muzikën, çfarë muzike? Quhet një farë muzike shumë e fortë. E guzoj me quajt edhe zbavitëse. Po u e di që ka njerëz të cilët e kuptojnë atë muzikë. Po një përqindje hiç se kupton, bam e bum e bum e shkon aty sikur tepsia i duket atij, sa që kur del prej kerrit mund edhe kryet me dhimbë se ajo muzikë e fortë. Do me thonë, ajo është, në qoftë se përmenëm jazz muzikën, ajo sikur me përmenë fakultetin. E këshysh me hi në fakultet, pa i ra mas pari një teli. E ka këcy, do me thonë, du të me shku me rajnë. Në klasë parë, dytë, me dalë në fakultet, edhe na kemi fat, se kemi çiftelin, edhe nuk po them që jemi në klasë parë, kjo është edhe fakultet për ne, po me shku me ren, se kemi edhe fatin si popull, pos gjuhën që kemi standarde flasëm shqip, e kemi edhe një fat, që e këtë, për skajt menjëherë kemi kongën, folklorin çiftelin. I adhuroj edhe kolegët e mi, pse punojnë çiftelia. Se secila e ka basën e vet, emrin e vet, zonën e vet, po veç kisha ditë me thonë, shumë, shumë, shumë i dëshiroj, sidomos rinisë edhe këngëtarëve, pa marrë parasysh çfarë moshe, gëzime dhe këngët më sonorë, kemi fat pse kemi çiftelia, sharkia, violina, se kemi do argëtime ndoherë, që jemi shkep, që me të mirë po më lidhmi ka herë shokët, edhe nuk kemi lejua bash me jetu në vetmi, po t'thrrasin shoqnia, i thrrasu ka herë, do vinë blejnë, do vinë veç i këshyrin, po jemi knaqë veç që atmosfera nuk hup, po është në mënyrë pozitive edhe nuk na bje fort më më rëllavë se të hupët, po si njerëz normal, shumë ndihem krenar pse mirë në me çifteli. Faleminderit.